unë e shoh si një përgjigje të pritshme, e shoh si një sulm të nevojshëm nga pikpamja e vetëmbrojtjes për Izraelin, dhe normalisht, keni të drejtë, e shoh si një pik ku dhe mund të ketë përshkallëzime. Por këto përshkallëzime nuk është se si janë të pritshme, nuk është se Irani apo Hezbollah nuk ka pas dëshirë apo plane për të goditur Izraelin përsëri. Kjo ndodh çdo her pas here, vit pas viti, kështu që nuk është diçka absolutisht surprizë, le të themi, që po ndodh në atë rajon. Ndërkohë Erbi, ndërkohë që po komentoje dhe po jep qasjen tënde absolutisht, sepse në Euronews Albania këtë kemi dashur, kemi pasur, kemi dëshirë, kemi përplasje mendimesh, diskutim, ta shohim nga gjitha këndvështrime, ndaj edhe unë, nëse pak më përpara të lexova disa diçka nga BBC, doja të ndalesha tani te Al Jazeera për të parë se si e paraqet situatën atje. Dhe po shihja pak më përpara disa nga lajmet, ku thuhet që shumë njerëz, faktikisht besohet edhe në media të tjera kanë transmetuar këtë lajmin, që shumë njerëz nga Libani janë duke u larguar nga vendi, janë duke shkuar drejt Sirisë për shembull. Ky është një nga lajmet, sepse me sa duket, nga ajo që transmeton Al Jazeera, ditën e sotme thotë, paktën ka patur 11 të vrarë nga sulmet. Pra, humbje jetësh, njerëz që largohen. Sjell në vëmendje gjithë situatën e Ukrainës. 11 të vrarë çfarë? 11 të vrarë nga sulmet izraelite në Liban sot. Ky është titulli. Unë pastaj do ta shoh. Dhe di çfarë, duke qenë se po lexoja këtë lajmin, më kujton pak kur kam raportuar, kur kemi raportuar gjithë për situatën në Ukrainë, që kishte sulme, kishte njerëz që largoheshin nga vendi drejt vendeve, pra si Polonia, një situatë ngjashme. Atëherë, situatat të këtila, në kushte, mund t'i quajmë, realisht kushte lufte, janë mëse të pritura dhe fatkeqësisht duhet jemi realist që gjërat të këtila, sa dojë rënd të njaj, gjërat të këtila në këto kushte, në këto situata ndodhin. Mediat si Al Jazeera... Dhe programi botërori ushqimit është duke asistuar për rreth 1 milion njerëz në Liban se i përket ndimave ushqimore. Pra janë në një nisje apo në një krizë humanitare për derisa dhe organizatat ndërkombëtare. Organizatat aktivizohen në mënyrë automatike. Po. Organizatat aktivizohen në mënyrë automatike, pa qenë i rëndësishëm niveli i problematikës në lidhje me ushqimin apo me shëndetin e banorëve dhe të civilëve, por dhe me strehimin. Ndërkohë duhet të përqendrohemi te fakti që media si Al Jazeera gjithmonë bëjnë një seleksionim shumë të mirë të fjalëve. Pra, nëse janë 11 terrorist apo civil të vdekur, sigurohen që këta 11 terroristët të quhen thjesht 11 të vdekur. Ashtu sikur se nga ana tjetër ka pasur kritika dhe për media amerikane, të cilat nuk e kanë shprehur. Kemi postime të shumta në Twitter apo në rrjetin social X, sepse tashmë kanë ndryshuar dhe emërtimin e tij, që edhe mediat amerikane nuk janë treguar aq korrekte në mënyrën se si e kanë transmetuar sulmet, jo vetëm këtë të fundit, por bëhet fjalë për sulmet e Izraelit në Gaza. Okay. Që besoj ke ndjekur dhe ti, që janë kritikuar dhe është bërë mjaft virale dhe duke që kanë ndryshuar edhe si retorika e disa prej medjave. Patjetër, në çdo vend të botës ekzistojnë media që mund të mbajnë një anë të caktuar. Flasim për media të rëndësishme me emër ashtu si Al Jazeera. Unë i doja ti për mediat e dyja, ndaj nisa me BBC-n, do ke mundësi të lexoj mediat e tjera ndërkombëtare të titujt për të pyetur. Patjetër. Problemi është një media nuk ka detyrim moral të jetë e saktë në shifrat që jep, kur janë shifra që i përkasin kryesisht një organizatë terroriste. Detyrimet morale mediatike ato janë jetë të humbura. Po flasim për shifra që i përkasin organizatave terroriste. Jetët e humbura të civilëve e tjerë janë shumë të rëndësishme. Me patjetër, është tragjedi kur civil të caktuar humbasin jetën për shkak të përshkallëzimeve që ndodhin mes organizatave terroriste dhe në këtë rast një shteti legjitim. Që do të thotë, duhet të, në kohët moderne, në vitet e fundit, kemi krijuar një normalizim të sulmeve të krijuara nga organizata terroriste, i lexojmë, themi, ndodhi organizata terroriste, dhe energjit tona morale,
analitike, diplomatike, i fokusojmë gjithmonë kur përgjigjen apo sulmin e organizon një shtet në mënyrë legjitime për të mbrojtur veten e vet. Po pse Netanyahu nuk e pranoi marrëveshjen e armëpushimit për shembull? Ato janë po e sillë vëmendje, meqë po të pyta edhe pak më përpara, a ishte kundër sulmi i dukur në këtë situatë? Në këtë situatë që është, duhej krijuar një sulm i shpejt, i cili priste këmbët ose kokën, le të themi, të organizatave të caktuara, të cilat janë rrezik për rajonin, jo vetëm për Izraelin, për rajonin në përgjithësi. Torturat e Hezbollahut në Siri janë më së të njohura. Rrethimi i Madajës nga Hezbollahu, ku nuk janë lënë njerëzit të hanë bukë, dhe janë shkelur konventa si të Hagës dhe të Gjenevës, janë më së të njohura, dhe mendoj që marrëveshja e armëpushimit nuk ka ndodhur jo vetëm për arsye dëshire, por për arsye edhe të si kanë rjedhur ngjarjet dhe çfarë lloj logjike kishte armëpushimi në atë moment. Dhe mendoj që armëpushim më të mirë se sa shkatrimi i qelizave drejtuese të organizatave terroriste si Hamas apo Hezbollah është mënyra më e mirë për të arritur një armëpushim real. Pret një sulm, një kundër sulm në gjithë këtë pritje, pra në gjithë të situatë, reagimesh të zjarta nga ana e Iranit një, ne të quajmë aksi rezistencës, e Libanit dy. Patjetër. Dy nga... Pres kundër sulme, të sukseshme nuk do thoja, por patjetër që... Kur thua të sukseshme? Nuk pres sulme të sukseshme? Nga ana Iranit apo e Hezbollahut, për arsye sepse Izraeli tashmë e ka treguar që Iron Dome është një mbrojtës spektakolar për civilët e tij. Dhe normalisht që pres sepse ka ndodhur si përpara dhe pas. Nuk është diçka e re që të sulmojë Hezbollahu apo si njohës edhe ilishit ndërkombëtar. Erbi mendon që Netanyahu më vonë, se ndoshta tani është herët për ta bërë këtë pyetje, mund të dënohet për krime kundër njerëzimit? Mendoj që mund të gjykohet, për shkak se lidera, sidomos siç thash, në kohën moderne e kemi ngritur këtë dëshirën për të gjykuar shtete dhe jo organizata terroriste. Mendoj që mund të nuk ia vura Izraelit në pyetjen time, ia vura në Netanyahu. Patjetër, nuk e kisha me ty, e kisha me analizën e përgjithshme që i bëjnë analistë të ndryshëm situatës, por edhe civil. Unë mendoj që mund të gjykohet, sepse siç kanë rrjedhur ngjarjet, ka edhe përfaqësues të perëndimit që duan që të krijohet një gjykim i caktuar. A do dënohet, nuk mendoj, por mendoj që mund të ketë një gjykim për të, le të themi, për të arritur një të kuptuar të kristalt të situatës. Pra mendoj që do ketë një gjyq për Netanyahu. Ndoshta jo një gjyq të mirëfillt, por një lloj analize publike dhe nga entitetet të caktuara, po nuk mendoj që do shkoj deri në një gjyq për arsye sepse e rithekësojmë. Netanyahu është lideri i një shteti i cili është viktim e sulmeve të ndryshme her pas here nga pikërisht këto entitete që po sulmojnë sot. Nuk është gjykuar në asnjë gjyq në Astralau në 30 e ca vite që ka qenë lider për bombardime të caktuara, për vrasje ushtarakësh, marinësash amerikanë në bazat e tyre, për vrasje fëmijësh, për dorim fëmijësh në luftë. Por ai nuk ka qenë një drejtues shteti dhe nuk merrte pjesë në sesione të rëndësishme të organizata e Kombeve të Bashkuara për shembull. Patjetër. Nga ana tjetër nuk ka pasur të njëjtën vëmendje, qoftë institucionale, po qoftë të njëjtin pushtet sikurse ka Netanyahu. Patjetër. Por ideja është Netanyahu nuk i ka shpallur luftë apo Izraeli Libanit. Është një luftë, është një kundërpërgjigje kundrejt X organizate dhe ka rekuizite të caktuara një gjyq kur gjykohet një lider i një shteti
Një nga rekuizitet kryesore është shpallur luftë kundër një shteti të caktuar apo kundër një populli të caktuar, dhe aty, siç e di dhe ti mirë, ka shumë për të diskutuar. Erbil, falenderoj shumë. Arritëm ndoshta që ta shihnim pak edhe në aspektin ligjor se si mund shkojë kjo situatë. Ti ke ndjekur dhe herë pas here kemi patur mundësi ta bisedojmë. Falenderoj shumë që të kisha sot për dhënë opinionet e tua dhe për të analizuar edhe në aspektin ligjor ashtu sikur sa e thash, edhe çështjen mes kundërpërgjigjeve Izrael Hezbollah apo Izrael Liban.